Vjetramjet e tonazhit të rënd, të cilat transportonin krom nga Bulqiza në drejtim të Durrësit, u bllokuan këtë të martë në qafën e Buallit. Sipas drejtuesve të mjeteve, shkak është bërë një urdhër i ditëve të fundit i policisë që të mos qarkullojnë kamionet me ngarkesë mbi 8 ton për shkak të dëmtimit të rrugës. Pretendimi thotë 40 ton, një ditë thotë 24, një ditë thotë 40, një ditë thotë 10 qarkullimit. A ta nxjerrin vendim si për një përgjithëne, ta bojnë atë punë. Nuk zbatohet leja qarkullimit, do me leja qarkullimit. Nuk e zbatohet. Ne jemi me leja qarkullimit 500 km minus. Ta thonë prit kur merremi vesh ka Tirana, nuk din rregullat, nuk din rregullora, nuk din leja qarkullimit. Po 3 orë këtu, ja kanë pyet policin. Ky është e taksat i paguim gjithë sot. Nuk e di, policia ka shitni herë 5 ton për aks, si herë 8 ton për aks, si herë 10 ton për aks. Njëri ti lal çetri bab. Mund çopit për pas gjas ku tregon nuk di asgjë. Për 500 kg çopit. Drejtuesit e mjeteve paralajmërojnë se do të nisin protestat nëse problemi i tyre nuk gjen zgjidhje. Kjo nuk është hera e parë që kamionët e tonazhit të rënd bllokohen në rrugë. Policia ka ushtruar vazhdimisht kontrole në akset kombëtare për të mos lejuar lëvizjen e mjeteve, kur pesha e ngarkesës së tyre kalon 8 ton për aks.